shikuar të shikues, ju përshëndes të gjithve dhe të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Belsh TV. Misioni i bijave të dashurisë të Shën Vincenzo dhe Pauli dhe Karitasi i Shqipërisë së Jugut sot kryen ritualin për ndërtimin e dy shtëpive të shkatëruar nga tërmeti 26 nëntorit. Tërmeti shkatërues i 26 nëntorit të 2019-ës do të qëndroj gjatë në kujtesën e shqiptarve si viti i zis kombëtar. Mira familje jo shkatruar shtëpit, duke ngellu në qelë të hapur për shumë ko, e disa familje të tjera e kaluan dimi në disa cadra, duke pritur që dikush të kujtoj për ta, për të ndimuar me një shtëpi, ku të ishte sigur për të jetuar. Nuk kanë qënë të pak të raset ku për zonën e Dumres, Karitasi i Shqipërisë së Jugut në bashkëpunim me motrat katolike të Mollasit, kanë mundësuar ndërtimin e disa shtëpive, për familjet më të prekura, për ta sot si ndalese par, ishte fshati Dushk, ku u krye dhe rituali për i fillimin e ndërtimit të njërës prej shtëpive. Në këtë ritual nuk munguan as kryetari i bashkisë së Belçit, zoti Arif Tafani, dhe deputeti i zonës, zoti Musa Ulqini. Më pas ndalesa e radhës ishte Kosova e Madhe, në të cilën u krye rituali për ndërtimin e shtëpisë së dytë për familjen e zotit Jani Pepa. Tërmeti 26 nëntorit preku shumë zona të Shqipërisë, ku ndër to është edhe zona e Dumres. Sot kemi ardhur në Dushk, ku fal donatorit Karitasi i Jugut do të bëhet e mundur i ndërtimi i shtëpisë së zotit Ylli Muça. Që gjithçka ke krijuar nëpërmjet të birit tënd. Beko vepra që po fillojmë për të mirën e këtij komuniteti, këtë familje, e bën që të rritet të ditë a ditës mendimin e provanisë sate deri për fundimin e saj, ne për Krishtin Zotin ton, ati biri e shpirti shente. Amen. Ne tani, këtë tre shpia që po kanë filluar këtë momenti, janë Yuli, janë i Pepa edhe Alma, janë shpia që kemi, ke fillojmë me bashkëpunimi me motrat provincia kongregata jon e Karitas Jugut të Shqipëris, bashkë, se as vetëm një, as vetëm tjetës kishë marrit. Ndërsa, katët të tjera janë atë që ne po bashkëpunojmë me Karitas Shqipta. Shumë i kënaqur sot në inaugurimin në bekimin e themeleve të shtëpisë Ylli Muçës, një nga 36 familjet e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit, fal kësaj dhurate të bërë nga Karitasi i Jugut dhe nga motrat. Ky program do të ndërtojë 7 shtëpi të reja, ose më mirë Karitasi ka disa paketa përveç 7 shtëpive që do ndërtohen nga themelet, është një paket me 20-25 shtëpi që do të riparohen pjesërisht. Ka dhe programe tjera dhe paketa tjera për trajtim me trajtim financiar dhe shumë programe tjera. Dhe unë gjej rastin këtu të falenderoj për praninë i peshkvin e kishës katolike të Jugut, Monsinjor Giovanni Peragjine, për praninë dhe për ndihmën në sigurimin e kësaj dhurate kaq dyer për këto familje të varfra të Belshit. Ditën e parë të pas tërmetit, vizita e parë me kryetarin e bashkisë ka qenë tek familja e Yllit, dhe jam shumë i lumtur që familja e parë që i fillon shtëpia për të ndërtuar është pikërisht familja Yllit, një nderim shumë të madh për praninë e i peshkëve të Jugut të kishës katolike, Monsinjor Giovanni, një respekt shumë të madh për drejtorin e Karitasit të Shqipërisë që është i pranishëm këtu, dhe për ulemi me nderim për para motrës që kemi këtu nga Mollasit, të cilët janë angazhuar bashkë me bashkinë për të bërë më të mirën. Dhe siç u tha në fjalën e Monsinjor Giovanit, themeli është shumë i rëndësishëm dhe unë mendoj që këtu në Belsh ka një themel ku besimi është në qendër të bashkëpunimit mes Karitasit dhe bashkisë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe besimi lidhet me transparencën e gjithë këtij aktiviteti. Kështu që është kënaqësi ti është këtu dhe unë shpresoj që premtimi që është dhënë nga firma ndërtuese që natën vitit të ri, këta fëmijë që kemi këtu, kjo familje, do ta festoj në shtëpinë e re, është një dhuratë prej Zotit, është një gjë mrekullueshme dhe këtu e mbyll fjalën time. Në fund arriti koha për realizimin e këtyre objekteve dhe sot kemi hapë themelet me këta, pas shumë përpjekjeve të mëdha, në fund arriti fillimi i punimeve. Të gëzojnë shtëpitë e reja, kur të mbarojmë, se është premtuar para vitit të ri që do hyjmë brenda dhe
dhe jemi prap bashkë të inaugurojmë. Shumë shpejt do të rindërtohet shtëpia juaj pas tërmetit e 26 nëntorit. Si ndiheni ju edhe cili është donatori? Falenderoj dhe Zotin e Madh që ka kaq njerëz të mrekullueshëm si gjithë juve. Falenderoj organizatën e Karitasit që më jep këtë mbështetje, këtë ndihmë. Falenderoj donatorin që nuk e njoh se kush është. Nga zemra ime falenderoj motat e Mollasit, Murgeshat. Falenderoj dhe kryetarin e bashkisë, Becit Arif Tafanin. Shumë mi falënderit madhe për këtë mbështetje që ju po na jepni, e ndjej veten shumë të kënaqur, shumë të lumtur që ju po më ndërtoni këtë shtëpinë e re dhe shumë faleminderit. Dhe i përkëzoj nga mirësia zemrës time të kenë lumturi, të kenë mbarësi në punë të gjithë këta që po mbështesin, si edhe nuk di çfarë them, është një mrekulli nga Zoti dhe nga juve që po më ndihmoni përgjithsisht. Dhe shumë faleminderit. Si ndiheni që po ju rindërtohet shtëpia nga e para? Unë ndihem shumë me lumtur për brenda. Edhe shumë faleminderit për këtë gjë. Na duket si e ëndër. E cila do realizohet? Sigurisht që të lumtur jemi. Pas kaq kohësh, pas gjithë asaj frike nga tërmeti, të lumtur jemi. Dhe falenderojmë shumë Karitasin, Bashkinë, Arif Tafanin, e gjithë stafin që po na ndihmon. Jemi shumë të lumtur, nuk e besonim, na duket pa besueshme. Të nderuar delçikues, këto ishin dhe materialet e përgatitura për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë më takofshim.